Banorët e një pallati 3-katësh në sektorin Hekurudha në zonën e plazhit kanë protestuar sot për njoftimin e ardhur nga bashkia. 30 familjeve u kërkohet të lirojnë banesat sepse pallati i tyre, i dëmtuar nga tërmeti, do të shëmbet. Godina është shpallur fillimisht me dëme DS3, madje banorët kanë marrë dhe dëmshpërblimi në vlerën 500 mijë lekë. Banorët kundërshtojnë shëmbjen, ndërsa i tremben faktit se po i hedhin rrugëve. Ka ardhur një urdhër që do prishet pallati. Edhe na kanë thënë që se ku do shkoni, nuk dim gjë, nuk dim asgjë se çfarë mund bëhet. Un kam statusin e pastrejt që në 88 nga të morë vëlemi. Si po e thyrë, kjeverise, bashkise, vilë këtu, na privatizojnë, të jabim legët, ta sabatojmë, ta bëjmë edhe vdesim pak në shpitanë, jo rrugëve. Kemi shkuar të komunikojmë në bashkinë, nuk na pranojnë, kemi quar dokumentat për kërkesë për privatizim, nuk na është kryer përgjigje, edhe tash si do veprojmë nuk e di. Po na thonë që do dilni. Po se dim se do prishet. Tjetër për privatizim, na i privatizojnë neve që jemi brenda, siç kanë privatizuar gjithë pallatet e tjera. Un kam 31 vjet që jetoj e banoj këtu. Maseron e Stërmetit. Ktu vjen një ekip specialistësh dhe i qiti grupit së. Banorët aludojnë se pallati i tyre po shëmbet, nga që ndodhet në një pozicion shumë të favorshëm. Kjo është lojë, duan të të marin, se është në një zonë shumë të mirë, është shumë më afër, dhe duan edhe plajë, duan të marin, bëjnë një palatë, të marin paratë të dhe, ne të plenë gjëzisim rrugëve. Po vetëm do ketë një problem. Unë e kam emin Hamdir Recepi, jam le rritë në durës, kam hyrë në burë për politikë, kam hyrë portretin e në verojës në mënyrë demonstrative, duhet të më vrasin mua ta që duan të marrin të. Kush është mrapa të? Vanjush Dako? Në i tjetër? Ma e thonë Shqipë, pëse e prishin? Kjo është grupi së, e kanë vendosur specialistët. Kur umblë dhe komisioni tjetër? Po ndërko, kreu njësis administrative nr. 5 Erion Meka hedh poshtë pretendimin e banorve se u ka ardhur një oftim për shëmbjen e godinës. Në një komunikim që Durrës Lajm pati me të, me ka bëri të ditur se deri më tani nuk ka asnjë vendim të Këshillit Bashkiak për shëmbjen e pallatit 3-katësh. Sipas tij, është kërkuar një akt ekspertize thelluar për godinën, pasi gjendja e saj është amortizuar dhe pësoi dëme në shkallën DS3 nga tërmeti 26 nëntorit.